këtu me sipërmarrësin e Luna Marës, Rim Doka. Përshëndetje Rim. Përshëndetje Florana. Si ju ka gjetur ky sezon? Si e keni nisur këtë sezon? Ky sezon është fantastik, si dhe vjetë. Turizmi në Shqipëri, zonën tonë në Borsh, është ngritje nga vitin në vit. Okej. Njerëzit, klientët, vizitorë që kanë mbetur të kënaqur. Kjo ka ndikuar pozitivisht tek prurjet e reja. Ti ke edhe një histori pune të gjatë në Greqi. Po, nga 1993. Që nga 93 ke jetuar atje dhe pastaj? Po. Kur vendose që ta hapësh këtë biznes në Borsh? Po, kjo histori ndodhi para 12 vitesh. Qëlloj që vizitova Borshin, pash detin, pash malin, pash ullit, pash natyrën dhe më surprizova, nuk e kisha vizituar kur më parë. Ishte një vend i virgjër, shumë pranë Greqisë që ishte në zhvillim shumë vite më parë, edhe ishte një vend me potencial për investim. Megjithatë, ti ke qenë ndër të parët që kanë hapur plazhe dhe biznese këtu. Po, nga të parët. Edhe unë kam ardhur herët kur pak kohë kishit që e kishit hapur si biznes Luna Maren. Megjithatë e ke pas atë vizionin se si do zhvillohej këtu që atëherë? Nga vitin vit patjetër. Okej. Po, nga vitin vit për më mirë, për më fitimtruars. Vitet e para ishin shumë vështira. Nuk kishte vizitorë, mentaliteti ishte shumë ndryshe, njerëzit nuk ishin fokusuar tek restoranti, te shërbimit, po thjesht ishin thjeshtësinë e plazhit, gatimit në një dhomë. Çfarë mendimi kanë të huajt që vinë këtu? Këtu është e mbushur tashmë. Na japin urime, sapo larguan një çift nga Suedia, edhe kanë mbesin të surprizuar. Ishte një eksperiencë e jashtëzakonshme. Çfarë ju pëlqen? Natyra, shërbimi, mirësjellja dhe jo abuzimi që bëjmë ne me klientët në tuajt. Sepse unë jam shumë i lumtur tek pjesa e bizneseve, sepse duke e parë eksperiencën në Greqi që abuzohet me tuaj, është abuzuar vazhdimisht me tuaj duke i kategorizuar njerëzit. Po, ne kemi një mentalitet tjetër, ne i konsiderojmë të gjithë të njëjtë. Pa diskutim që është e dukshme që deti është fantastik si në të gjithë jugun dhe mendoj që deti është pika më e fortë që i tërheq edhe turistët e huaj edhe turistët shqiptar. Po përveç plazhit këtu, çfarë bëjnë pushuesit kur vinë këtu një javë ose 10 ditë? Patjetër. Kjo është ajo që na pyesin para rezervimit. Ç'ofroni përveç hotelerisë, restorantit, plazhit ju në Borsh. Aktivitete ndryshme. Kemi kalan e Borshit lart shumë pranë. A e vizitojnë? Po, patjetër. Ja sugjerojmë, e shikojmë patjetër, edhe ngelen shumë të surprizuar. Pamja është mbretëlënse, në fakt nga kala e Borshit. Kjo ka qenë arsyeja që erdhëm në Borsh, sepse është një destinacion domosdoshmë që i përfshin të gjitha, përfshin Himarën, përfshin Lukovën, përfshin Sarandën, vetëm 50 kilometra, apo zonat më të larguara, Palermos, po akoma dhe Derbion, domethënë për njerëz që duan diçka më ndryshe për darkat, kuptohet. Është një qetësi totale, është një relaks total. Këtu është destinacion për pushime. Këtu është të vi dikush i lodhur nga puna që bën gjatë vitit, të stacionohet një javë, 10 ditë, edhe rilind. Kur rilind. Rruga e Lumit Vlorës ishte një mrekulli për ne. Që ka shkurtuar goxha distancën. Po, ka shkurtuar dhe bëri Borshin destinacionin më të preferuar në Shqipëri. Pse? Sepse është një distancë shumë e vogël nga Tirana, një vend i virë, një vend i lagmuar, një vend që dikur ishte shumë i largët. Tani vjen për 3 orë gjys. Kam vënë re që keni sjell edhe këto kajakët që nga vjet. Cila ishte ideja? Pra që të ketë një aktivitet më një aktivitet, patjetër, i shërbejnë klientëve tanë, hotelit, mund të bëjnë një lundrim të thjeshtë, modest. Pse duhet një familje për ty të viti bëj pushimet këtu në Borsh në krahasim me një vend në Greqi, po themi, diku pak më tutje? Sepse nuk ka asnjë ndryshim. Në shërbim, nuk ka në natyrë, në det, nuk ka asnjë ndryshimi. Edhe çmimet tona janë shumë konkurruese, edhe sepse bëhet një propagandë shumë e keqe për sa i përket çmimeve. Ne menun tonë e kemi online, edhe janë shumë konkurruese, nuk bëhet fjalë, domethënë. Si e ushqimit? Si është në raport me vendet e tjera? Shërbehen gjatë freskt? Bravo, pikërisht, po, përveç produkteve që ne përdorim nga zona, për shembull vajin e ullirit që ne jemi krenar për këtë, që kemi vajin e ullirit ekstra të virgjër, që ne marrim vetëm nga prodhuesit vendas dhe do shërbejmë klientëve në tavolinë, është një privilegj, është një aset për ne. Apo
peshkun apo diçka tjetër që mundohemi të kemi të freskëta. Edhe familja jote vjen edhe shijon bashkë me ty këtu, unë e kam parë, ky është një ambient familjar. Është familjar, po. Unë të uroj shumë suksese dhe sezon të mbarë. Shumë faleminderit. Faleminderit. Zuar. Sezon të mbarë.